Para kësoj letre, veç për me ndihmu deputetit, është një letër e nënshkruar prej dosjeve aftir, që është Albin Kurti, Vjosa Osmani, Bloku Njusa. Çka thojnë ata në letrën tjetër, nëse mund mja ka dhu deputetit se nashta u konzon se ka po. Në letrën tjetër, thujnë, si të na bëni ju neve antor, na implementuim asociacionin si pas marveshës, apo? Një, se tash në pe njërën mua beti për lezen instruksionin. Dë, Albin Kurti në parlament të Republikës Kosovës, mas takimeve në orë, mas takimeve në Bruxelles, ka dole dhe ka thonë, është në regull. Une e pranoj... E nënshkruaj në pako, ka thonë. Dhe gjëmë, na po folim për qëta që deputit dhe pëthot nuk eksistan. Nuk pëthot që eksistan, edhe kam pranu me qef. Ta shumë me t'i dhonë veci citate. Na kanë imponu, u konë merë ose le, është ma i mirë se i 2013, është ma i mirë se i 2015, për që dojmë të full deputet. Do mënë, Albin Kurti, Vjosa Osmani, Gloko Njufca, kanë që u letra, kanë thonë, që tos që po thu ti, nuk i pranojmë veç të pranana në herë. Tash, kjo, zoja e pa fat në politikë, Gërvolla, zoja e pa fat edhe e pa dishme në politikë, zoja Gërvolla, e ka bodhë një kiks kështu madhështurë, që nga ka pëhur tonë Kosovën edhe juve, që ka qëllë një letër idiotike me një NGO të Berlindit, që në realitet jënë të Vienës, po jetojnë Berlin, që ju një një. E ta është pëtëm kështu, do më dhonë është avanturë mas avanturë, e rranë mas rranë, sepse asociacione është pranu prej Kryeministrit Republikës Kosovës, në shumë instanca ndërkombëtare, është pranu publikisht kuvend Kosovës, e ka mbrojt në kuvend Kosovës, e ka mbrojt media, edhe i ka shkru që ku i kini letrën, që i thot e implementojmë, veç pranara, veç pranara. Shumë, jam marrë me zhvillime politike, ke përcjel citatën, ke lonë analiza, për cilin Albin, për cilin Albin, edhe për cilin vendur që du të me ditë, nuk më ka dalë mua analiza jeme, për cilin një të fultin, dhe gjë, a e të fult për Albin Kurtin, Po ti mërësh me thonë që ka të shku i letrën. Gjede kem të shku kërka asociacioni, Dardan. Këto trika të ju, këto trika të ju, që dy qërni me thonë putë, tre qërni me thonë ju, atë e trika. Mirë po, bashkësi antërkomtore, edhe të tjerët, cilët janë njërë serios. Supat me tas lojme me këshyrë. O, i të ndërumë, dhe gjëmë. Bu mu po mdhimësh, tu më nuher me mbrujt Mimozën, herë me mbrojt që do të rinë në shkrimi. Qka thoi së të rinë në shkrimi? Qka thoi së të rinë në shkrimi? Qka thoi? Ku është asociacioni për të vetë? Ha? Qa së dyshtë? Po. Qa dyshtë mërëna? Zotë i me të mërej para këshillit e Evropës. A pua? Po. E tash për cilin kanë folë ta? Për sot që kanë në shkrua? E tash kjo. A i gore ka mëna? E tash për tash. Dëmë ka thonë, e tash ata në Evropi në budal, po më në që në budal si do që i keni bu këtu, që ata në Evropi thënë, ue, ka thonë Albini, e bënë një, edhe në aknosim. Jo, më në kemi bu. Mos i shqit një këtë punë, po e keni bje njerë për budal, e keni bje këtë punë për budal njerë, ja u ka thonë ngërfuret, qyre ku i gilitë. Qërë dhe është tërë, dhe zonin e ndërruar, Donika Gërvolla, këtë botën me të ndume rajt, që ka bo për pjeket e sajë deri në sekundën e fundit, turpi i Kosovës, që Kosovës të bëj pjesë të një organi,